Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Do të flasim për një dua, një lutje që profeti alayhi salatu selam e bënte gjithmonë kur ishte në situata të vështira. Quhet duaja al-kerb, pra duaja e vështirësisë. Kur njeriu gjendet situatë të tillë, sepse jeta njeriu gjithmonë do përballet gjatë jetës me situata të ndryshme prej tyre dhe situata të vështira. Po alhamdulillah që Islami ua ka treguar besimtarve që në momente të vështira dhe situata të tilla janë disa lutje. Ne do të marrim njërin prej tyre lutjeve, i cili në këtë hadith që na transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu thotë që profeti alayhi salatu wasalam thoshte kur ishte në vështirësi këtë lutje. Thoshte la ilaha illallahu l'azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kjo është lutja ku profeti alayhi salatu wasalam thoshte se nuk ka kush që meriton të adhurohet përveç Allahut, që është madhështori dhe i buti. Thoshte se nuk ka kush që meriton të adhurohet përveç Allahu, që është Zoti i arshit madhështor. Pastaj thoshte se nuk ka kush që meriton të adhurohet përveç Zotit, përveç Allahu, që është Zoti i qejve dhe i tokës, dhe Zoti i arshit fisnik. Kjo është lutja që e bënde profeti alayhi salatu wasalam kur ishte në situatat vështira. Realisht është dua e madhe, është dua me kuptim shumë të madhë, po ne do të qëndrojmë pak në kuptimin e kësaj lutje, që të komentojmë këtë lutje dhe të kuptojmë vlerën e madhe të kësaj lutje. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, kur ndodhesh në situata të vështira dhe të tilla, thoshte këtë lutje duke thënë la ilaha illallahu al-azimul halim. Pra, nuk ka kush që meriton të adhurohet përveç Allahut, i cili është madhështori dhe i buti. Në fillimet e kësaj, profeti alayhi salatu wasalam hynte duke njësuar Zotin në adhurim. Pra, në momenti që ti do të afrohesh tek Zoti, krijuesi i gjithësisë, nuk mundesh dot të afrohesh nëse ti nuk pohon me gjuhën tënde, me zemrën tënde dhe me veprimet e tuja se Zoti është i vetmi i cili meriton të adhurohet. Një pagan, një mushrik, një idhujtar nuk mund të afrohet dot tek Zoti përsa kohë besimi i tij është i pisët, ose besimi i tij nuk është i sakt dhe nuk është i rregull sipas formës dhe mënyrës që Zoti dëshiron dhe që na ka shpjeguar nëpërmjet profetit tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë hadith profeti alayhi salatu wasalam po na tregon se nga lutjet më të bukura, më madhështore është kur lutja ka brenda vetes la ilaha illallah. Kur lutja ka brenda vetes njohësimin e Zotit. Kur lutja ka brenda vetes atë pra që i jep meritën që i takon krijuesit gjithësisë. Dhe në këtë rast thot la ilaha illallah, pra nuk ka kush që meriton të adhurohet përveç Allahut. Pastaj thot el azimul halim, madhështori i buti. Madhështori sepse është madhështor në sundimin e tij, është në emrat e tij, është në krijimin e tij, është në cilësitë e tij, xhel xhelaluhu. Pra Allahu xhel xhelaluhu është madhështori absolut. Nëse dëshironi diçka, thot bëhu dhe e bëhet. Por gjithë problemi dhe procesi është se besimtarët ose njerëzit, lidhja e tyre me Zotin është e zbehet dhe kjo lidhje e zbet që ato kanë me Zotin, me krijuesin e gjithësisë, e bën atë që rezultati ose lidhja e tyre me krijuesin dhe me Allahun nuk është e fortë. Sa më e fortë jetë kjo lidhje, aq dhe më e lehtë bëhet situata e vështirë e njeriu kur ndodhet në këtë situatë duke bërë këtë lutje. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.